can fly. E papritur Blendi Mani nështrohet një operacioni, por çfarë ndodhi kështu? Ndërkaq Romeo çudit fancat me mendimin e tij për martesën, shtang me deklaratat e forta. Lajmi i parë vjen rreth opinionistit të Big Brother VIP Kosova, Bledi Mane, i cili nuk ishte i pranishëm në primin e fundit për arsye shëndetësore. Bledi, i cili njihet për thumbat e tij si dhe mendimet tepër të hapura, shpeshherë thumbuese, i mungoi i këtij primi, megjithatë një lajm tepër i rëndësishëm ka ardhur nga ai. Bledi bëri të ditur si është nënshtruar një operacioni ditën e sotme, teksa në Instagramin e tij shkruan: "Të dashur miq, sot ju nënshtrova një operacioni të vogël por të domosdoshëm", shkruan gazetari duke bërë të ditur edhe një foto nga spitali. Fansat i kanë uruar një shërim të shpejt, teksa Bledi thotë se do të jem shumë shpejt në gjysmëfinalen e Big Brother VIP Kosova. Nisa për Big Brother VIP Albania, një ndër personazhet kryesor aty është edhe Romeo Veshaj, i cili në fillim të lojës ka qenë tepër i rezervuar, si në lojë ashtu edhe në debate, ku duket se më shumë do të blej se sa të shes. E Romeo pa nga pak ka filluar edhe të shfaq mendimet e tij, ku ka çuditur jo pak ditën e fundit, teksa ka thënë ndër të tjera: "Jam nga ata njerëz që nuk do të martohem kurrë", u shprehi teksa shtoi se gruan e tij që do të ketë gjithë jetën vetëm të dashur, ndërsa ajo që ndërhyri në këtë moment ishte Rika, i cili tha se është kontradiktor me veten. Romeo ju kthye duke i thënë se ka kuptuar fikse për çfarë ka fjalën, duke thënë: "Unë jam nga ata njerëz që nuk martohem, gruan do ta kem të dashur gjithë jetën. Nuk ka të bëj fare disa letra apo të quash të martuar. Nëse je në një lidhje, je në një lidhje dhe do personin, pastaj të tjerat janë të kota, aq më tepër problemet që sjell martesa, unë kështu mendoj dhe kështu do të bëj me jetën time", u shpreh Romeo për këtë çështje.